Mirë, jemi në hapësirën e intervistës ku do të flasim për situatën në Kosovë dhe pikërisht për këtë çështje un kam kënaqësim të kem një komunikim të drejtë për drejtë me Skype me drejtorin ekzekutiv të Institutit për Studime Europiane dhe Globale, zotin Jeton Halimi. Zoti Halimi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Un mendoj që zoti Albin Kurti e ka bërë këtë taktikë të qëllimshme për hatër mbetje mes Kryeministri të Shqipërisë zoti Edi Rama dhe zotit Kurti që ishte anulimi i mbledhjes në komunën Gjakovës Republikës Kosovës dhe mendoj që zoti Kurti është thjesht duke kallëzuar veten si naiv dhe vetijak dhe po ndoqët këto hatërmbetje zoti Kurti i përshtatën të paktën për kohën momentale dhe mendoj që është një rrugë e gabuar me zoti Kurti që të ketë hatërmbetjen me zotit Edi Rama dhe zotit dhe vetit, Albin Kurtit, unë mendoj, paktën zoti Kurtit të ketë më shumë hatërmbetje me zotin Vučić në negociatën se sa me zotin Edi Rama. Rama është një njëri shumë profesional dhe mundohet të paktën çështjen e Kosovës me shty sa më përpara në favor të Kosovës. Dhe unë nuk e di pse zoti Kurti mendon në një sen të tillë dhe shpresoj të kthehet mendjes dhe të kthehet në shtet miqësie si që janë Kosova dhe Shqipëria dhe të vazhdojnë të paktën konsultimet mes Edi Ramës dhe Albin Kurtit për shumë çështje në momentin shumë që i duhet Kosovës. Në fakt është nga qeveria e Kosovës të paktën është lajmëruar se ka qenë një takim i planifikuar më herët takimi në Greqi. Po na e dim se ato agendat, takimet, protokollet ato bëhen me kohë sa jo për para dhe besoj zote Edi Rama ka qenë i vetëdijshëm për këto takime dhe informuar nga qytetarët e tij dhe protokollet si ja dërgoj njerëzit njëri tjetrit anasjellës dhe unë mendoj këta zoti Kurti e ka përdor si alibi për mos mu taku, thesh për hatër mbetje, apo të paktën si shihet mendon në mendjen e zoti Kurti se Edi Rama kinë se ti kërkoj falje Albin Kurti për mos zhvillim asaj mbledhjes në Gjakov të shtetit Kosovës dhe shtetit Shqipërisë dhe unë mendoj të paktën e përsëritja edhe pak më herët që është një mendim shumë i gabuar me zoti Kurti dhe mendoj që jetë një asnjë problem i izoluar po dhe mos të vazhdojmë me këto farë me hatërmbetjet mes veti. Në fakt, doja të ndalesha pak edhe tek zhvillimet e fundit brenda parlamentit të Kosovës. Si shikoni përplasjet mes deputetëve dhuna? Po, unë mendoj që ajo dhuna, më fal, ishte jo e mirë, as për opinionin, as për votuesit, si nga votuesit e zotit Kurti, si votuesit e opozitës. Unë mendoj që e përsëritja pak më të paktën zoti Kurti po mendon me hub vëmendjen thjesht për situatën momentale se ka hi me një rrugë që s'ka kthim, a vëdim? Ta zoti Kurti mundon t'i kryj sendet e veta në heshtje dhe të bëj kësaj të paktën si shtët populli të bëj zhurëm, asa dhe të filloj me që i ka me drogën gjysë. Unë mendoj se aje akcesin në Kuvendit Kosovës ashtë ma pak i vinë Kosovës në momentet saktuara se ishte një gabim shumë i malë edhe jo pozitës, edhe sidomos pozitës që i ka 50% të votave të paktën nga votat e qytetarët Kosovës dhe të bëja si ekcesave, asi fizkultura dhe mindzëspret të bëj ekcese, unë mendoj që është një gabim shumë i madh i pozitës, i qeverisë Kurti dhe deputetëve të Kuvendit Kosovës. Ai ishte një akt jo i mirë edhe nga zoti Mergim Lushtafi që e gjujti Albin Kurtin me ujë, po kur të thejet anën tjetër me shqyqu që ka bëllë zoti Kurti e ka kallë parlamentin e Kosovës, ka qitë sprej, gaz lëtësjet, i ka kallë rrugët, dhe të pak të në opozita është e po shumë pak që a ka bu me zotin Kurti dhe ta zotin Kurti mundohet mi arsitua të sende se ne kemi bu për qështje komtare,
po kënë qështja ku finit, kinëse za etnica, e të jë asociacione, si i thike Albin Kurti, apo tash vetë menagjimin, dhe unë mendoj që e përsërita alëse dhe a i ka i në rrugë të pak syshme dhe nuk o qarët në shtypjen e Amerikës dhe të Unionit Evropiane, të i bëj ato sanët se i ka Kosova obligim dhe i ka marveshet, sidomos në marveshin e fundit në Maqedoninë e Veriut, që i ka të obligueshme të realizoj. Doja në fakt të ndalesha edhe sa i përket situatës në Veri, është kërkuar tërheqja e policëve nga Veriu. A mendoni se është kjo zgjidhja për katër komunat atje? Unë mendoj që është bën një hap i vogël, po në teren i madh, se ka bën marrëveshje me zotit Besnik Beslimi, zëvendës kryeministit Kurti, me zotin Lajçak, të tërheqën njësia speciale 25% ishte deri në vikendin e kaluar, dhe është mendoj që është bën një hap i mirë dhe i qëllimshëm, që mos të vijë deri te eskalimi i situatës, atë se e kemi përsërit jo one, po çdo intervistë, çdo lajme, Mitrovica e Veriut është temë vete dhe dën shumë kujdes, do të shumë kujdes dhe do të shumë maturi për çdo veprim që të merren Veri atje. Se çdo eskalim i situatës është në dëm të Kosovës dhe në të mirë të fuqishit kushtimisht, thojmë, se atje dihet janë strukturat e kriminale të instaluara nga regjimi i Milosheviçit, tash regjimi i fuqishit, e dim shumë mirë atje. Dhe që ditë në faktin nga zoti Kurti se siç luan me zjarin aty në Veri, dhe dhe zotit të kënë të kalu me ato dhe të pak të mësë përstëritën ato skenat të njëta, se ishtin lëndimet edhe nga policia Kosovës, edhe nga Kfori, ishte në media se ishte një amputun një këmbe një ushtarit hungarez, apo dhe nuk dhuna thjesht nuk është e mirë. Unë mendoj që të pak tën tash jemi në kohë shumë atë mirë se sa ishte mujtë e kalume, dhe dhe zotit të ketë sa ma shpet në ullit të bisedimeve edhe zoti Vučić, edhe zoti Albin Kurti, që të fillojnë realizimit e marrëveshjes së orit. Vetëm zbatimi i marrëveshjes së orit është qetësi edhe për Kosovën, edhe për Ballkanin, edhe të mirë, gjithë mirë popullatës. A mendoni ju se sjellja Albin Kurtit, paktën ashtu siç ju e gjykoni, do të ndikojë edhe në marrëdhëniet sa i përket aleatëve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Unë më fal se gjykoj, po unë jam të e thonë një situatë që është faktike dhe nuk mund të mbyllën syt të pak të gjithë qone. Nëse, gjithë person mund të gjykoj në mënyrat të ndryshme, nda ju thashë si që kënë ju. Po, ashtu, dhe one e shënë një sen që është të ndodhë, realitetet që ka ndodhë, dhe përstërit për dhe zote që mës të përstërit të më zonë atje, dhe kjo hap që e kam bërë, është hap i qëllushëm, dhe normal se të pak të pami që ta në Shtetë Bashkuat të Amerikës dhe Union Evropian, Kosova nuk mund të jetë asë një para se që sa vite ka përfundur lufta dhe nuk kemi mbujt një sen me që vetë për para si Kosovë, po mos ishtë në Shtetë Bashkuat e Amerikë dhe Union Evropian për qështet të loj-loj as marveshjeve apo pisetimi se ishën kontë izoluar. Unë mendoj që Shtetë Bashkuat e Amerikës e ka një rol kyç në Kosovë, dhe është mirë që jemi me fatë që kemi aliat dhe kemi me shumë të mirë dhe e përkërën Kosovë në gjdo aspekt. Pa marë parasysh qëfar struktura politike vina, majta, djata, apozita, kërësora Shtetë Bashkuat e Amerikën janë me popullën e Kosovës, me shtetën e Kosovës dhe e përkërën. Kjo është sende ma elementarën, ma i mirë që i vinë Kosovës momentet tash për tash. Zotë Halimi, si e shikoni iniciativën e Kryeministrit Rama për të propozuar një draft sa i përket asociacionit? Por mendoj që çdo kusht mund, jo çdo kusht, po mund për shkak si një mik i mirë apo si një vllaj i mirë të paktën tek qëlloj vllajin tjetër, që është kusht që bëbim e përsërit prapë, është kusht i Kosovës dhe është obligim ligjor i Kosovës për themelimin e asociacionet apo zanisës apo albini si që quajnë të tash vetë menagjimin dhe e kemi përsërit prapë dhe më së bomi bosë që shtojnë në fjallë bajat se ako obligim Kosova duhet të themeloj asociacionet po vetëm me vetën si pas akgjikimi gjikatës kushtetus të Republikës Kosovës me vrejtjet e veta që i ka dhonë. Çdo asociacion tjetër jashtë akgjikimi gjikatës kushtetus të Kosovës është shumë rrezikshëm dhe
mund të shoj deri të një kësi postnizim një Kosovës dhe të ketë Kosova një koncept të mbranshëm dhe të ketë mos të ketë qetësi as njëherë si më tani. Dhe tash me këtë asociacion, si që ka propozuar Zoti Edi Rama, një draft status, dhe si që ka përmend Zoti Eskobar, Zoti Kurti e ka një draft status, por nuk e qetë se e ka se tutët që mësë dhe djegët Albin Kurti, se sa ishte në opozit, e kemë përsërit, edhe intervisat kalunës, po vjen shpesh me përsërit, Albin Kurti ka në pushtet dhe ka marë 51% për mësë me bo asociacionin. A tu e di që asociacion është obligim ligjor i Republikës Kosovës. Dhe jemi ku jemi tash dhe ajtë të gjenë metoda dhe të krijoj situatat të tila për me themelue vetë menaxhimin apo asociacion apo zajednicën, si ta thomi është një, të themelojnë në heshtje dhe të luajnë në rolin viktimës në stonë. Ja, pra, onë s'pata qarë edhe themelue, se pi shtypës të madhe Shtetë Bashkuara të Amerikës dhe Unionit Evropian dhe jemi këtu ku jemi. Unë mendoj që këtu Zoti Kurti ka gabuar thellësisht, sa ishte në opozitë që thëgje, unë s'do ta bëj asociacion, unë s'do ta bëj këtë, s'do ta bëj këtë, dhe ka shumë mangësi Zoti Kurti në çështjet e mbrenshme dhe çështjet e jashtme, sidomos me ishte dhe gabimi shumë i madh i ministrit të jashtme zonjës Zonës Kërvala që e qujti Union Evropian një letër për asi. Dhe unë mendoj që këto politika të qeverisë Albin Kurti dhe ministrat të ti nuk i bojnë hajë Kosovës, për i bojnë vetëm dëm i bojnë. Dhe të përqeshë është të Union Evropian, apo Shtetë Bashkuara të Amerikës, unë mendoj që është gabim shumë i madhë si nga vetë qytetarët, po edhe nga një X minister apo Y ministre. Po, mirë, a mendoni ju se më parë duhej që ky propozim të ishte konsultuar me qeverinë e Kosovës? Unë mendoj që Zoti Kurti e din shumë mirë që normal, është mirë për të biseduar, po e shqip në Zoti Albin Kurti si që bëngë si farë fiskulturat të shprejnë atë temë sa ma thjeshtë, ka hatër mbetim me vlane vetë. Dhe nuk takot dhe nuk shilohet për ja tash është momentin më bo bashkë, Zoti Edi Rama dhe Zoti Albin Kurti, për çështjen ma vendimtarit Kosovës, si kur koni luftës, se na luftën ne kemi fituar, po tash dhe ta fitojmë edhe me lapsë. Tash janë momente kruciale për Kosovën që të bomi bashkë gjithë dhe të fitojmë pra një regjimit shekullor, si që Serbia dhe regjimit tina. Dhe unë mendoj që gjdo mos koordinim mes Albin Kurti dhe Edi Ramës shka në dëm të Kosovës. Kjo është dokument, shifët Kosova del shumë e adopt se Serbia në gjdo aspekt dhe mendoj që Albin Kurti du të kthej mendjes dhe të kthejet me Edi Ramën të ullën dhe të shërtoj gjitha mundësit matë mirat për krijimin e vetë menaxhimit. Mendoni ju se Albin Kurti nuk e priti kryeministrin e vendit Rama kur ai ishte në Prishtinë për çështje hatërmbetje? Unë mendoj po, të gjithëm se Albini shish dihet është një kryenesh i madh dhe minxës pret të bëj hatërmbetje, por vetëm për një arsye, të krijoj të paktën sende në opinion kishe që onë këndash më takua i zdashte, a kësa dhe të krijoj vetëm të zhjith, kinëse vetë ato punë të Republikës Kosovës, a në fakt që s'po mundet asistent mirë me bëhe. Onë s'po shoh asistent mirë që ka shkue në favor të Kosovës qështën e bisedimeve dhe kjo kryenisi e Zoti Kurtit e qënë në dëmë të Kosovës dhe onë e thra Zoti Kurtit nga këtu dhe gjithë opinionistës dhe gjdo ekspert analizë shërshit civilis si qeme dhe na, e lusim që të këthejët në bisedim edhe të konsultohet me Zotin Edi Rama në momentën ma vendimtare për Kosovën. Dhe një shështë tjetër në fakt që ka ndodhur para dy ditësh, Dodë Gjergji ka akuzuar Albin Kurtin se përse nuk ka folur me për...
Paqësuesit e kishës sa i përket njohjes së Kosovës nga Vatikani. Cili është qëndrimi juaj, si e shikoni? Unë mendoj që zoti Gjergje është thjesht ato politikat e tyneve dhe nuk duhet të përzim, aty është vetëm është, unë mendoj që u duft me marrni opinion nga Vatikani, si që ka kërkuar ai, për të mirë Kosovës. O nëse s'është e mirë për Kosovën, mund të aleja. A i me zorës mund me shti një sen që asi të paktën si komunën Kosovës. Unë mendoj që o duft më konsultuat të paktën, nëse ka pas në një idit të mirë dhe profesionali që shkavën, paktën i shkën favor të Kosovës, pëse mësë me marrë dhe ato me fut në marveshje. Dhe për të mbyllur, si shikoni situatën, si shikoni marrëdhëniet Kosovë-Serbi pas situatës në veri atje, por edhe pas lirimit të tre policëve të cilët u rrëmbyen nga pala serbe? Është, si shdit, shumë mirë opinioni edhe në Kosovë dhe Shqipërije, gjdo andena. O mendoj që mëstisin shtetë bashkuat Amerikës dhe Union Evropian, sot do t'i kishën policë të Kosovës në për kazamatet sërbë atje dhe ishin duke unë të pak të malë të truat të majtë në qendrat të parëmbërgimit dhe është bu një hapi mirë që i kanë liru edhe. Unë mendoj që raportet mes Kosovës dhe Serbis jenë ashtu si kanë qenë dhe kuj hapi që jenë tërhek një sija speciali Kosovës 25% është një signali mirë edhe për Zotin Vuqi se Albin Kurti donë me bisedu dhe të filloj realizimi i marveshës së orit të rëbikës Maqedin që janë ronë në ujdim me Albin Kurti dhe Vuqisht dhe të filloj zbatimi ti sa ma shpet. Si nga una Albin Kurti ashtu nga Zoti Vuqisht që të filloj realizimi dhe të ketë që të si 100% dhe mësë të ketë të paktën situata jotë mira dhe të paktën se si shdit është lufta ati në Ukrajin që gjdo të dit eskalen shumë e ma shumë dhe unë mendoj që të paktën me qëtësimin e situatës në Kosovë fiton e gjithë popullata në Kosovë, si të mësë minoritetet sërbë që është në shtypjen e regjimit të Aleksandrë Vučića dhe mendoj që duhet të ketë kujdes prapë me veriju në atje se gjdo gabim të paktën do t'i i kushtojnë gjdo qytetarit Kosovës atje si të mësë në veriju Mitrovic, se vetëm ata e din atje për gjdo eskalim situatës edhe na e kemi në mendin e zemër, po jo sikuraj që e përjeton dhunë, sikuraj që e shedhunë, sikuraj që e rëzikë. Ishte maltretimi të pakten i 10 gazetarët të radhën e të maltretuar thyrjet kamerës që ka pas edhe nga anë e Shqipërisë, atë gazetarët të lënduar dhe e kini pa dhe vetë mediat gjdo andej dhe unë mendoj që të pakten kjo është e mirë dhe të filloj sa ma shpesë batimi i realizimin marveshës orës dhe të ullën në të bisedojnë dhe të gjenë mënyra sa ma të mirë për realizimin e marveshës. Zotë Alimi, faleminderit për gjithë opinionin tuaj, faleminderit edhe për kohën e kushtuar. Faleminderit edhe për ju për ftesën.